Selam aleikum hoq, a bon për shembul në drek me I fal veç 4 rekat sunnet, 4 rekat farz e mos me I fal 2 rekat e sunnet të fundit. Aleikum selam wa rahmetullah. Farz dhe detyr pra është falja e farzit. Ndërsa sunnetet është namaz vullnetar, nëse do e fal dhe nëse do, pra nuk merr mëkat nëse nuk I fal. Por duhet ta dish që falja e sunnetit ka shpërblim të madh. Kush I fal 12 rekate namaz pra gjatë ditës dhe natës, I ndërtohet atij një shtëpi në xhenet. Pra, namaz sunnet, namaz vullnetar përveç farzit. Ndërsa për sunnetet e drekës, kush I fal 4 rekate para farzit drekës dhe 4 pas drekës, bëhet I ndaluar pra ky njeri për zjarrin. Pra të bëhet e ndalume zjarri I xhehenemit. Prandaj unë të këshilloj që ti falësh sunetet dhe Allahu na boft prej atyre që I kushtojmë rëndësi farzit edhe sunetit. Amin.